mirë. Jemi sërish në ditajon 7:51 ora na bashkohet Rosalba Bejdo, producente e lajmeve ndërkombëtare këtu në Agjencinë. Mirëmëngjes Rosalba. Mirëmëngjes Aulona dhe Blendi. Mirëmëngjes. Është koha për të folur pak për një përditësim me sa duket të shifrave të OBSH-s që thot tani se deri në mars do të ketë mbi 2 milion viktima nga pandemia COVID-19 në Evropë. Mbajmë që kjo shifër ishte 500.000 para pak javësh, Rosalba, dhe tani është 4 fish. 2 milion bëhet fjalë për një shifër totale në fakt Blendi, aktualisht Europa numëron rreth 1.500.000 viktima nga koronavirusi, kontinenti I vjetër. Si pas të dhënave të fundit të OBSH, si pas parashikimeve që kanë bërë duke ndjekur trendet aktuale të pandemisë, parashikohet që do të ketë edhe 700.000 viktima të tjera deri në 1 mars të vitit të 2022. Pra është një total i akumuluar. Një total I akumuluar që do të kalojë 2 milionin, do të kemi pra fatkeqësisht sipas OBSH-s 2.200.000 viktima në Europë në qoftë se nuk do të merren masa. Dhe në fakt Europa po vuan sërish, është epiqendra edhe një herë epiqendra e pandemisë koronavirusit, është kontinenti që shënon numrin më të lartë të rritjes së infektimeve nga COVID-19, ishte shpresuar në fakt që të paktën me përhapjen e fushatës së vaksinimit nuk do të flitej më për masa kufizuese. Vetëm pak muaj më parë kujtojmë që pam konferencat e liderëve të shteteve të ndryshme që flisnin me tone triumfuese gati sikur më të keqen e pandemisë kishin lënë pas krave dhe që shpresonin që nuk do t'i ktheheshin më izolimit pikërisht për shkak të suksesit në shumicën e vendeve europiane të fushatës së vaksinimit. Megjithatë, gjithçka është përmbysur disa muaj më vonë. Kemi parë Austrinë, një prej shteteve më të zhvilluara të Europës Perëndimore, e cila është rikthyer në izolim në fillim të kësaj jave, nga e hëna, siç e shohim dhe nga pamjet, qyteti Austria pra është zhytur sërish në gjumë, nëse do të thonim kështu. Janë mbyllur shkolla, janë mbyllur dyqane, restorante, bare, qytetarët do duhet të dalin vetëm për arsye të domosdoshme, si për të shkuar në punë, megjithatë edhe puna këshillohet të zhvillohet nga shtëpia. Gjithashtu pas Austrisë edhe Slovakia është një tjetër shtet I cili gjithashtu I është rikthyer izolimit. Do të jetë për 2 javë në izolim Slovakia, më pas do të rishqyrtohet sërish një masë e tillë dhe 90 ditë është shpallur gjendja e jashtëzakonshme, megjithatë nuk janë vetëm këto dy vende, ka edhe shumë shtete tjera europiane të cilat po mendojnë të rikthehen kufizimeve të rrepta. Gjermania, e cila ka qenë një nga shtetet nëse do të thonim që ka qenë më e kujdesshme në vendosjen e kufizimeve, ka respektuar deri në fund atë që e quan lirinë dhe lirinë e qytetarëve, duket se po mendon edhe ajo që ashtu si Austria, e cila ishte një hap I paprecedent, ta bëi vaksinimin e detyrueshëm ndoshta për të gjithë qytetarët, duke filluar lidhur me këtë Rosalba, duket që edhe lëvizja drejt Bashkimit Evropian do të bëhet gjithmonë dhe më le të themi strikte, më e vështirë sepse pam edhe sot në media që kërkohet pra pikërisht doza e tretë, pra do të jetë një green pass ekstra për të hyrë në vendet e Bashkimit Evropian dhe nuk do të hyet kaq shpejt. Nga vit janari, ishte po, nëse po. Por përpara se shkojmë tek janari, duket me sa po kuptojmë që këto festa të fund vitit do të jenë sërish të vështira dhe sërish në izolim në pjesën më të madhe të Evropës. Në pjesën më të madhe të Evropës është e vërtetë, sidomos në Europën qendrore e lindore ku situata pandemike është më e vështirë, megjithatë edhe në Europën perëndimore ku kishte shifrat ulta infektimesh, ku ka nivel të lartë vaksinimi, po vihet re një trend rritje të infektimeve. Irlanda është një nga vendet që ka nivelin më të lartë, kryeson listën europiane si një nga vendet me mbulimin më të mirë me vaksina. Megjithatë edhe Irlanda po përjeton rritje të infektimeve me koronavirus dhe po mendon të rikthejë disa izolime ashtu sikundër pjesa tjetër e Europës. Italia që gjithashtu mund të mburrej me faktin që ka vaksinuar mbi 80% të popullsisë së saj mbi 12 vjeç, ka filluar të vaksinojë edhe të miturit nën këtë moshë duke pasur pra një fushatë shumë të suksesshme vaksinimi, po përjeton sërish rritje të shifrave duke sa kanë vaksinuar dhe qend në Itali. E vërtet, dhe ka vënë nën fuqi, ka dalë Mario Draghi, ka prezantuar paketën e re të masave, atë që e ka quajtur Super Green Pass, që do të jetë një Green Pass që nuk do të përfshijë më personat që testohen negativ me koronavirus, pra vetëm ata që janë të vaksinuar dhe shëruar nga koronavirusi do të mund të kenë akses në ambientet të ndryshme publike dhe në mjetet e transportit publik, në teatro, në diskoteka, edhe në aktivitetet të tjera që lartë mbulime. Le për diçka Rosalba, sepse unë shoh diçka që bën përshtypje edhe me qira fjalë ajo e vaksinimit që ishte një shaka. Por shoh tituj që vijnë nga bota, lidhur me sa po përmendëm Evropën, edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, edhe pse vaksinimi ka qenë atje
po them deri diku I kënaqshëm që ka një rritje të ndjeshme të numrit infektimeve tani. Prezojmë për variantin nga Botswana, I cili sjell është përhapur shpejt në 6 vende afrikane dhe ka mutacione të shumta. Dhe këtu tek ne, unë nuk I shoh këtë titull. Domethënë në mediat shqiptare, në nuk e di, do them po është zhurmë kudo në botë dhe një qetësi edhe rehat absolut këtu. Europa, e vëret këtë kontrast se ti shikon lajmin nga bota vazhdimisht. Është në fakt situata në Europë nuk është e mirë dhe kjo vjet re në të gjitha titujt e mediave ndërkombëtare. Pandemia, ndërsa ishte rikthehet të jetë sërish në qendër të vëmendjes, pati disa muaj kur nuk flitej më, nuk ishte në titujt kryesor të mediave, flitej ndoshta për nivel vaksinimi, megjithatë tani rikthehet si një prej shqetësimeve kryesore, pasi ishte shpresuar blendi që me fushatën e vaksinimit 60% e popullsisë europiane është e vaksinuar tashmë, për të folur që edhe një pjesë e mirë e popullsisë botërore është e vaksinuar, shpresoi që nuk do të ishte më pandemia, nuk do të kishte më agresivitet të ngjashëm ato që kemi parë në vitet e fundit. Po, më keq ja kaloi, ishte ideja. Më keq ja kaloi. Megjithatë nuk po ndodh kështu, me trishtim lexova në mëngjes lidhur me variantin e ri, vetëm fakt pozitiv që ka qenë këto kohë ishte që nuk ka pasur variant të ri më shqetësuese sa Delta në qarkullim dhe kjo ka bërë që ekspertët të kishin nota optimizmi për faktin që pandemia Delta rrithmisht siç ka ndodhur me variantet e tjera do të vinte duke u zbutur. Tani ka ndodhur pra që një skenari ngjashëm që e kemi parë edhe më herët dhe që fatkeqësisht po shpresoj të mos ndodhte, një variant I rrezikshëm në qarkullim, I cili ka psuar një sër mutacionesh, I cili besohet që mund t'i shpëtojë mbrojtjes së ofruar nga vaksina dhe që po merret në shqyrtim nga autoritetet. Më bëri përshtypje fakti që shumica mediave kishin lajm kryesor. Pra shikoj se ç'thot këtu. Pra është një variant I ri I COVID-19. Që mund të shpëtojë imunitetin. I cili tregon po se mund të jetë evaziv ndaj imunitetit dhe se ka transmetim të rritur, pra dhe kjo ndodh që të lajmërohet nga shkencëtarët në Afrikën e Jugut. Është shqetësuar. Është lajmi I mirë. Pra është direkt lajmi I parë. Ne shikojmë që është direkt lajmi I parë. Është lajmi I parë në shumicën e mediave dhe kjo më kujtoi kur ndodhi e njëjta gjë me variantin Delta, I cili filloi fillimisht të ishte të pushtonte titujt kryesor me ekspertët që paralajmëronin për një variant të ri që gjithashtu ishte shfaqur ai në fakt ishte shfaqur në Indi. Megjithatë nuk është një sinjal I mirë. Shpresoj që ekspertët do ta shqyrtojnë gjatë ditëve në vazhdim pasi do të monitorohet varianti, ndoshta mund të vërej faktin që mund të mos ketë aftësinë të përhapet kaq lehtësisht sa të përhapet. Shpresojmë vërtet le të shpresojmë. Por jemi në fund të Rosalba dhe le të kujtojmë që se sot do të flasim kryesisht për tërmetin e 26 nëntorit, sepse flitet ende për ndërtimin, flitet shumë edhe për dhe është folur shumë edhe për solidaritetin që morëm edhe nga konferenca e donatorëve ku Shqipëria siguroi 1.15 miliard euro. Pra, të tërë bashkë e treguam të paktën. Po, unë doja vetëm Alon merr një moment këtu para se flasë për të gjithë botën. Imazhi parë është ai I karvanit që vjen nga Kosova. Është vërtet. Që hyn pra, që herët në mëngjes ata arritën këtu para mesditës, që do të thotë ata do të nisur para agimit që atje. Njëkohësisht pra kur edhe doli lajmi që tërmet Iran, kështu që Kosova e para dhe pastaj gjithë tjerë në solidaritet. Kosova ishte një ndër vendet e para që na u gjend pranë atë ditë të zezë të 26 nëntorit dy viteve më parë. Vëndet e Balkanit në përgjithësi kanë ndihmuar, jo vetëm Kosova, Serbia, Greqia, Maqedonia e Veriut kanë dërguar mjetë e ekipe të shpëtimit për të ndihmuar pra në kërkimin dhe gjetjen e personave që kishin vetur nën rënoja. Do të përmendja pastaj ekipet që u dërguan në Italia, ka qenë shpejt në reagimin e saj në ndihmë të shqiptarëve. Izraeli gjithashtu ka dërguar ekipe të kërkim shpëtimi, të cilët kanë dhënë një kontribut të jashtëzakonshëm. Do të kujtoja pastaj mobilizimin e paprecedent të Europës për të ndihmuar Shqipërinë në këtë ditë të vështirë. Janë angazhuar një sër shtetesh, Franca e cila pak muaj më parë I kishte dhënë një goditje të fortë shpresave të Shqipërisë për antarësim duke I mbyllur derën bashkë me dy shtetet të tjera të Bashkimit Evropian, ishte ndër të parat që kërkoi organizimin e një konference të donatorëve për të ndihmuar pra për të mbledhur fonde për Shqipërinë, konference e cila u mbajt në 17 shkurt të vitit 2020 dhe kryeministri ynë shkoi atje me pritshmëri për të grumbulluar ndoshta një shifër prej 400 milion eurosh, ka tejkaluar më shumë se dy fishin, pra janë grumbulluar
të paktën në letër do të thoja, kanë qenë 1.15 miliard euro që kanë qenë për te edhe parashikimeve sa do të duheshin në Shqipëri. Një nga vendet që një nga kontribuesit më të mëdhenj sigurisht ka qenë Italia, që ka është zotuar të jap 65 milion euro për Shqipërinë. Bashkimi Evropian është zotuar të jap 100 milion euro dhe kanë nisur një projekt në maj të vitit 2020 për rikonstruksionin e 58 shkollave me një fond prej 75 milion euro. Kanë qenë vendet të tjera, Turqia ka kontribuar shumë për të ndihmuar Shqipërinë gjithashtu për ndërtimin e mira banesave me një vlerë prej 45 milion euro. Kanë qenë Franca që ka ofruar 60 milion euro për ujësjellësit dhe kanalizimet e qytetit të Durrësit. Kanë qenë Emiratet e Bashkuara Arabe që gjithashtu kanë dhënë një shifër, kanë ofruar një shifër shumë bujare si kredi apo grante. Gjithashtu Serbia ka dhënë 2 milion euro, Katari ka ofruar 5 milion, kanë qenë të shumta pra zotimet dhe premtimet për të ndihmuar Shqipërinë për të tejkaluar këtë moment vështirë, sigurisht që pandemia e ngadalsoi pak procesin e përthithjes së fondeve, kështu që mbetet për të verifikuar se sa nga këto fonde janë përthithur tani më. Do ta bëjmë të analizë pak më vonë me Claudiana Kapo nga faktoe.al për të parë dhe se si janë lëvruar këto fonde. Faleminderit Rosalba që ishe me ne në këtë mëngjes. Faleminderit ju. Rosalba Bejdo me ne çdo të premte për lajmet nga Bota. Pas